i njëti amandament që kërkohet për të siguruar ujin për dobërdollin e komunës Vrapçishtit vjet nga Ministri Financave është pranuar. Dhe si pas asaj që është pranuar, ne dueshim që sot banorët e dobërdollit të kishin ujë për pije, më mos kishin probleme. Por edhe njëherë del në shesh ky mashtrim i madh që u bëhet shqiptarve dhe edhe tallja që u bëhet shqiptarve. Do të thonë pranimi i amandamentit ka qenë vetëm trik spin mediatik për dalë lajmi se ja u pranua një amandament që pastaj ky mos realizohet. Edhe ky projekt nuk është realizuar vetëm për shkak se komuna e Vrapçishtit, kryetari i komunës së Vrapçishtit, Kuadri Bëdis, nuk do që dobërdolli të ketë ujë për pije. Për shkak se prioriteti funksionarëve të Bëdis është fillimisht hisja për ata. Dhe kjo hise nuk është ajo që kërkojmë ne 25-30% për shqiptarët, 70% për vete, 30% për të tjerët, ndërsa për shqiptarët zero. Kështu funksionon logjika e funksionarëve të BD-s. Dhe prandaj kemi në këtë gjendje vendbanimet tona. Po është turp se në komunën e Vrapçishtit, komunën e Bogovinës, gjithandej ku jetojnë shqiptarët, mas të madhe i kanë bë këto projekte vetë, me vetë financim, janë projekte që i kanë finansu vetë për të asiguru ujin për pije. Dhe logjika e krimit, reketit dhe araqit, e dini nuk ka kufi në këtire bëdis. Me siguri ju kujtohet vjetë, që edhepse këto ujësielca i kanë ndërtu vetë qytetarët, kryetarin e Bogovinës, që tallet me qytetarët e tyre, të amerë ujësielcin për t'i quë ata qytetarë të paguajnë për ujësielcin që i kanë ndërtu vetë, që i me mbajnë vetë, ki vetëm dënë t'i reketon dhe t'i shtinë parë në gjepë. Jo vetëm t'i reketon, për ajo mënirë e keni pa. Nisa të në komedi, jo, është tragedi ajo që bënë e kryetarë komune. Në ata qytetarë, atë sjellje, arogante, duke i nënshmu, ofendu, duke i thonë fundit, ej, po ju mu më kini zjedhë. Kanë e pas kanë zjedhë dhe halin tanë. Shqiptartë, halin e juje pas kanë zjedhë. Jo, me nuk kanë zjedhë ata juve. Mi kini vjetë, votat, i keni detiru në premtime treshme, luini me hallin e tyre.